Holokausti është përkujtuar me praninë e 33 personaliteteve të larta izraelite, shqiptare dhe nga rajoni në një mbrëmje në Teatrin Kombëtar të Operas dhe Baletit. Ismail Kadare përshëndeti të ftuarit, ndërsa personalitetet izraelite vendosën kurora me lula në memorialin e Holokaustit në Parkun Kombëtar. Yaakov Hagel është kreu i World Zionist Organization, ai na tregon për shtypjet e tij nga Shqipëria. Është hera ime e parë në Shqipëri dhe jam shumë i emocionuar. Keni një vend të mrekullueshëm. Gjithashtu, nuk do të harrojmë kurrë se sa vërtetësisht ju i ndihmuat hebrejnë gjatë Holokaustit. Por edhe më vonë gjatë historisë, ka një partneritet të vërtet mes hebrejve dhe shqiptarve. Patëm privilegjin të vizitonim disa vende. Së pari shkuam tek memoriali, më pas në parlament dhe bëm një diskutim të rëndësishëm rreth historisë dhe ditës ndërkombëtare të Holokaustit. Takuam presidentin dhe kuptuam sa dashuri ka këtu për njerëzit e Izraelit. Në Akademinë e Shkencave, ku profesorë shqiptare izraelit ofruan studime për herë të parë mbi bashkëtesën mijëvjeçare shqiptaro-hebraike, u kujtua kështu Holokausti. Ndërsa 27 janari finalizoi këto aktivitete me një konferencë kushtuar 31 vjetorit të marrëdhënieve diplomatike mes dy vendeve. Së pari më vjen mirë që shoh infrastrukturën e duhur për të zhvilluar marrëdhëniet tona për hapat e ardhshëm. Sot një delegacion i madh ka ardhur nga Izraeli. Unë nuk prezantoj vetëm izraelitët e Izraelit, por izraelitët e të gjithë botës. Dhe prandaj ka marrë përgjegjësinë që të përçojë mesazhin e të gjithëve. Cili është roli i hebrejve sot në botë? E keni gjetur tokën e premtuar? Po. Pas 200 vitesh në ekzil ne gjetëm tokën e premtuar dhe jemi shumë të lumtur aty. Ju ftojmë dhe ju të vini, të vizitoni Izraelin. Por njëkohësisht, i ftoi edhe izraelitët të vinë këtu në Shqipëri. Ditën e djeshme, parlamenti zhvilloi një seancë plenare në nderim të 6 milion viktimave me praninë e krerëve të lartë të shtetit dhe përfaqësuesve izraelit.